الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه. أما بعد، لفدرين متقن الله سبحانه وتعالى أتى لفدرين لفدات دشبتيم الله تشوف بيت درغورين تي بفاميلين تي بشوقت تي دن بجيثة تي شاپسين تي دي ديتن جيكيمين. Vlezën të ndëruar, vazhdojmë me mësimin librin e tauhidit me shpjegimin e Shefu Zanit. Sot jemi të tema e tretë e librit të tauhidit, dhe tema për sot është që kush realizon tauhidin do të futet në xhenet pa llogari, pa llogari dhe pa dënim. Thot Shehu, Allahu ruajt, autori Allahu mëshiroft, në temën e parë thot trajtoi kuptimin e tauhidit dhe të vërtetën e tij nga Kurani dhe Suneti, dhe jo nga fjala e njerëzve, të cilët shkruajnë rreth temës së besimit, dhe çdo njeri prej tyre thotë e komenton tauhidin sipas mëdhëbit të tij, ashtu sikur si janë Mu'tazilitët, Esharit dhe grupacionet të tjera. Pra kur shkruajnë rreth besimit apo rreth komentimit të tauhidit, ata komentojnë tauhidin si pas me dhejbit që i përshtatet e tyre. Ndërsa Shehu Allahu mëshiroft e ka komentuar dhe ka shpjeguar tauhidin si pas Kuranit dhe Sunetit, me ajete dhe hadithe të sakta nga i dërguri Allahu sallallahu alaihi wasallam. Pra ka marr hadithe nga Kurani, që ajete nga Kurani dhe hadithe nga Suneti të dërgurit Allahu sallallahu alaihi wasallam, hadithe të sakta, dhe në bazë të tyre ka komentuar dhe ka shpjeguar tauhidin. Pastaj në temën e dytë përmendi vlerën e tauhidit dhe gjunahet që fal dhe pastron tauhidi. Pra është tema që kemi kalu më përpara. Pastaj vjen tema sotme, që është kush realizon tauhidin do të futet në xhenet pa llogari dhe pa dënim. Realizimi i tauhidit është pastrimi i tij nga shirku, nga bidatet dhe nga gjunahet. Pastaj autori Allahu mëshiroft sjell si argument dhe thot, dhe fjala Allahu të lartësuar ku thot: Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun min al-mushrikin. Thot me të vërtet Ibrahimi ishte imam i qëndrueshëm gjatë gjithë kohës në bindje ndaj Allahut, i drejtuar tek Allahu dhe nuk ishte prej i dhujtarëve. Ibrahimi a.s. është imami atyre që e kanë realizuar tauhidin. Allahu i lartësuar e dërgoi atë pasi që shirku kishte mbuluar si përfaqen e tokës në kohën e tij. Dhe ajo ishte kohën e Mrudit, mohusit, ateistit i cili pretendoi se ishte Zot. Populli i tij adhuronte planetet, yjet dhe i ndërtonin ato në formë skeletesh. Ata quheshin Asabje dhe ndodheshin në tokën e quajtur Babel në Irak. Pastaj, midis Ibrahimit dhe popullit të tij ndodhi debati, pra polemika që përmendëm radhën e kaluar, mësimin e kaluar me popullin e tij, e cila thot përfundoi me emigrimin e Ibrahimit a.s. nga toka e Irakut për në tokën e Shamit dhe Hijazit. Toka e Shamit dhe Hijazit. Hijazit janë vendet ku ndodhet Medina, Mekë, vendet e shenjta. Dhe një pjesë të pasardhësit e tij thotë i vendosin në Sham, që ishin Ishaku me pasardhësit e tij. Pra fëmijët e gruas së tij me Sarën. Ndërsa Ismaili, i biri i robreshës së tij, Haxherja, që ishte Haxherja, bashkë me gruan e tij Haxherën i vendosin në Mekë, në tokën e shenjtë të harimit, me urdhër nga Allahu i lartësuar. Ibrahimi a.s. tha, ashtu si kurse thot Allahu në Kuran, wa kale inni dhahibun ila rabbi, dhe i tha unë po shkoj të gëzotim, do me thënë unë po emigroj nga tokë e kufrit dhe shirkut për në tokën e tauhidit, për në tokën e tauhidit në Sham dhe Hijaz, në ato vende të begata në të cilët u ndërtua shtëpia e shenjtë që quhet Beitul Maqdis, që ndodhet në Palestinë. Gjithashtu,
është dhe Bejtul Atik, qabja, quhet Bejtul Atik, një nga emrat e qabës. Shtëpia e parë që është vendosur për njerëzit dhe ajo është qabja fisnike në Mekë. Allahu i lartësuar i ala trashëgim Ibrahimit a.s. këto vende dhe këto shtëpi si ndërim për të dhe për pasardhësit e tij. Allahu i lartësuar ja zëvendësoi tokën që la me tokë më të mirë. Gjithashtu Allahu i lartësuar e cilësoi atë në këtë ajet me katër cilësi që të gjitha ato cilësi janë nga realizimi i tauhidit. Tema për sot ne thamë që është kush realizon tauhidin do futet në xhenet pa llogari dhe pa dënim. Tani prej cilësive të plotësimit tauhidit janë katër cilësit me cilat Allahu i lartësuar ka cilësu Ibrahimin a.s. Dhe cilësia e parë është kur thot inna Ibrahima kana umma. Fjala umma në arabisht do të thot udhëheqës për në hajër, pra imam. Pra ai është imam i njerëzve, ashtu si kur se ka thonë Allahu i lartësuar wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Kur Ibrahimin e sprovoi Zoti i tij me disa fjalë dhe ai i plotsoi ato. Zoti i tha vërtet unë ty do të bëj imam për njerëzit. Do më thënë udhëheqës shembull për njerëzit e mirë derisa të bëhet kiameti. Pra Ibrahimi a.s. është udhëheqës dhe shembull për njerëzit e mirë derisa të bëhet kiameti, edhe kjo me argument si sikurse e përmendet këtu në ajetin kuranor. Pra cilësia e parë ishte që ishte imam, udhëheqës për në hajër. Cilësia e dytë për të është kur thot qanitan lillah, inna Ibrahima kana umma, ishte imam udhëheqës. Qanitan lillah që do të thot i qëndrushëm dhe i përhershëm në bindje ndaj Allahut. Pra edhe i qëndrushëm, edhe i përhershëm në bindje ndaj Allahut të lartësuar. Ndryshe nga ai që përpiqet që të jetë në bindje ndaj Allahut një muaj apo një vit, edhe pastaj tërhiqet mbrapsht duke mos e plotësuar atë. Pra Ibrahimi a.s. ka qenë gjithmonë bindje ndaj Allahut. Aja që kërkohet nga njeriu është që ai të jetë i qëndrushëm në hajër. Do me thënë, që ai të bëjë për herë punë të mira dhe të mos largohet nga ato edhe në qoftë se është pak, nga se puna me mirë tek Allahu është ajo që bëhet gjithmonë edhe nëse është pak. Gjithashtu, qanit e lillah do të thotë që ai e vepron atë me sinqeritet vetëm për Allahun e lartësuar dhe nuk ka për qëllim më të syfaqësi dhe famë. Pra kjo ishte cilësia e dytë me cilën Allahu i lartësuar e cilëson Ibrahimin a.s. Cilësia e tretë është kur thot hanifa, që do thot i drejtuar tek Allahu, e kërkon hajrin vetëm tek Allahu i lartësuar. Dhe një kuptim tjetër fjalës hanif nga ana gjuhësore do thot animi. El mail, që është në arabisht do thot tanosh. Edhe thon dietarët që animi, pra largimi nga shirku, edhe shkuarja për tek Allahu, pra në tauhid, duke lënë shirkun dhe duke adhuru Allahun me tauhid. Ndërsa cilësia 4 është ku thot wa lam yakum min al mushrikin, dhe nuk ishte prej idhujtarëve. Dhe kjo është pika që tregon dhe dëshmon për temën e sotme. Pra ky autori Allahu mëshiroft e sjell ajetin. Mirë po pika që të rëgon dhe dëshmon për temen, është kjo pjesë e fundit që thot, u alem mja kum min al mushirkin, dhe aji nuk ishte prej i dhujtarve, pra prej atyre që i bonin, shok Allahu në adhërim. Ajo do të thot se aji u distancua nga i dhujtarët, pra Ibrahimi a.s. u distancua nga i dhujtarët plotësisht. Do më thonë, aji preju gjdo dashuri që kishte midis ti dhe midis tyre për hirt Allahu të lartësuar. Dhe besimtari për hir të Allahut të lartësuar, sepse ata janë armiqtë të Allahut.
dhe besimtari nuk i dorë mishte Allahut të lartësuar, ndërsa lidhjet e bashkëpunimit në dynja për dobi të lejuar, thot. Kjo është gjë tjetër, thot shiku. Pra bashkëpunimi me ta, me qafirat, apo me grupacionet devijuar, për në dynja për dobi të muslimanëve, thot, kjo është diçka tjetër, thot shiku. Por aja që është për qëllim këtu, thot, është prerja e lidhjes së dashurisë, miqësisë dhe ndihmës kundër muslimanëve. Kjo është ajo që kërkohet. Kurse bashkëpunimi në dynja për gjëra që janë në dobi të muslimanëve, atëherë kjo s'ka problem. Këtë e sqaron fjala e tij në ajetin tjetër, ku thotë: "Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'a" إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. Pra ajo që sqaron këtë që thamë ne është ajeti kuranor, pra që Ibrahimi alayhis salam u distancu prej idhujtarëve, thotë: Vërtet ju keni shembullin më të mirë tek Ibrahimi dhe tek ata që janë më të, pra tek ata, tek pasuesit e Ibrahimit alayhis salam. Kur ata i than popullit të tyre, ne jemi larg jush dhe larg nga ajo që ju adhuroni përveç Allahut, thot ne nuk ju besojmë juve dhe midis nesh dhe midis jush është hapur armiqësi dhe urrëtie e përhershme derisa të besoni tek Allahu i vetëm. Do me thënë, nuk ka afrim midis nesh dhe midis jush në dashuri, ndihmë dhe vëllazëri kur, vetëm nëse besoni tek Allahu i vetëm dhe mohoni çdo gjë që adhurohet përveç Allahut të lartësuar. Dhe braktisni adhurimin e idhujve, statujave, vetëm atëherë jemi vëllezër. Pra derisa të besoni tek Allahu i lartësuar, ti braktisni idhujt dhe të adhuroni Allahun të vetëm pa orta. Pra këto janë katër cilësi me të cilat Allahu i lartësuar e cilësoi Ibrahimin alayhis salam, dhe me këto cilësi bëhet realizimi i tauhidit. Dhe më madhi atyre është distancimi dhe largimi nga idhujtarët. Ndërsa sot, thot shehu, Allahu ruajt, ndërsa sot ka xhamate dhe grupacione që pretendojnë se janë thirrsa për tek Allahu i lartësuar dhe nuk distancohen nga idhujtarët për aq kohë sa ata qëndrojnë në menhexhin e tyre, thot Hizbi. Pra sot ke grupacione të ndryshme, të cilat nuk e pastrojnë dhe nuk distancojnë, pra nuk e pastrojnë veten e tyre nga besimi i idhujtarëve, edhe as nuk distancohen nga ata, por se po ti shikosh i shikon gjithmonë bashkë. Bashkëpunojnë me njëri tjetrin, edhe pse i përket një grupi të caktuar. Për shembull, tek firsat bashkëpunojnë me ikhwanët ose me tablighi. Pra i shikon grupacionet bashkëpunojnë me njëri tjetrin, edhe pse ata midis tyre kanë khilaf në besimin që ata kanë. Gjithashtu nuk distancohen edhe nga idhujtarët. Po ta shikosh, ata gjithmonë bashkëpunojnë bashkë. Nuk i intereson shumë pse ata nuk e adhurojnë Allahun, ashtu sikur se meriton Allahu, edhe pse ata i bën shirk Allahut, ata prap bashkëpunojnë edhe rinë qëndrojnë me ato. Mirë po për muslimanin, vazhdojnë thotë shehu Allahu rojt, mirë po për muslimanin, është obligim që të ketë frikë Allahun e lartësuar dhe të jetë në rrugën e Ibrahimit a.s. dhe në rrugën e pejgamberëve të tjerë të cilët u distancuan nga idhujtarët dhe i ndërpren lidhjet me ta, pasi që ishin distancuar nga shirku. Pra, i ndërpren lidhjet me ta pasi që ata ishin distancuar nga shirku dhe e bën adhurimin të sinqert vetëm për Allahun të vetëm. Pra kjo ishte rruga e Ibrahimit alayhis salam. Adhuroi Allahun me adhurim sinqert, u distancu nga mushrikët, pra idhujtarët asaj kohe, si dhe nga ajo që ata adhuronin përveç Allahut. Edhe kjo është rruga
që ne duhet të ndjekim, si kurse dhe pejgamberet e tjerë. Pastaj autori Allahu më shiroft përmend ajetin e dytë dhe thot dhe ka thënë Allahu i lartësuar walladhina bi rabbihim la yushrikun, dhe ata që zotit të tyre nuk i bën shok ortak në adhurim. Kjo cilësi, thot shehu, është prej cilësive që i ka përmendur Allahu në surën Al-Mu'minun. Tek ata që janë të parët në veprat e mira, thot Allahu i lartësuar, inna ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Vërtet, ata të cilët nga frika Zotit të tyre friksohen. Kjo është cilësia e parë. Ndërsa cilësia e dytë është walladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun. Dhe ata të cilët tek ajetet e Zotit të tyre besojnë. Pra kjo është cilësia e dytë. Ndërsa cilësia e tretë që përmend shehu është, e cila thot është madhështore, është kur thot walladhina hum bi rabbihim la yushrikun. Dhe ata që Zotit të tyre nuk i bën shok në adhurim. Dhe cilësia e katërt është walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilah annahum ila rabbihim raji'un. Dhe ata që japin nga ajo që është dhënë dhe zemrat e tyre janë të friksuara se vërtet ata tek Zoti i tyre do të kthehen. Thot shehu, pra Allahu i lartësuar mohoi prej tyre mahnitjen me veprat e tyre. Pra ata nuk mahnitën me veprat e tyre dhe nuk i pëlqen vetja për shkak veprave të mira që bëjnë. Pra ata bëjnë vepra të mëdha, vepra të mëdha dhe friksohen nga Allahu se mos u akthen mbrapsht atyre. Pra edhe pse bëjnë vepra të mëdha, vepra të mira për Allahun, prap kanë frikë se mos Allahu subhanahu wa taala u akthen mbrapsht. Kështu që ata kanë frikë se mos u kthehet mbrapsht veprat e tyre për shkak të ndonjë mangësie që kanë. Sepse njeriu nuk është i pagabueshëm, thotë shehu, pra ata bashkuan midis bindjes dhe frikës. Bën bashkim midis frikës dhe bindjes. Edhe ishin të bindur ndaj Allahut subhanahu wa taala, në të njëjtën kohë edhe kishin frikë. Prandaj thot i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, asnjëri prej jush nuk do të futet në xhennet me punët e tij. Ata than, as ti o i dërguari Allahut, a i tha, as un, vetëm nëse më përfshin Allahu me mëshirën dhe mirësinë e tij. Pra, thot shehu, xheneti nuk arrihet me vepra, por se veprat, thot, janë vetëm sebeb për të futur në xhennet. Kjo s'do të thot që neve t'i lejmë veprat. Thot, veprat nuk janë do më thonë ajo me cilën njeriu arrin xhenet, por se janë sebeb për të futur në xhenet. Thot Allahu i lartësuar, udkhulul xhennete bima kuntum ta'malun. Futuni në xhenet për shkak të asaj që ju punonit, për shkak të asaj që ju vepruat. Thon dietarët, shkronja B në gjuhën arabe këtu tregon për sebepin dhe nuk është për të treguar vlerën. Pra nuk tregon për vlerën e veprës, por se tregon që është sebeb. Kështu që vepra e mirë është sebeb, thot, për të hyrë në xhenet. Allahu nuk ja humb shpërblimin atij që bën vepra të mira. Dhe hyrja e njerëzve të mirë, të tij në xhenet vjen nga bujaria dhe mirësia e Allahut subhanahu wa taala. Allahu i lartësuar thot: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Thot, nëse i numroni, ju nëse i numroni të mirat e Allahut, nuk do t'i numroni ato. Thot shehu, thot, nëse ti nuk mundesh, thot, t'i numrosh të mirat e Allahut, atëherë si do të mundesh, thot, t'i falenderosh për gjitha ato? Pra si do të mundesh që ti ta falenderosh Allahun për gjitha ato të mira që Allahu t'i ka dhënë? Prandaj vepra, thot shehu, është sebeb për të futur në xhenet. Kështu që njeriu, thot, më thani, kështu që njeriu bën sebepin
duke qenë në bindje ndaj Allahut të lartësuar dhe shpreson tek mëshira e Allahut dhe të mirësia e tij. Shehu Allahu ruajt sjell si dobi të këtyre dy ajeteve, thot dobit që përfiton nga dy ajetet janë vlera e babait ton Ibrahimit alayhis salam, thot. Pra, këto dy ajete tregojnë për vlerën e të dërguarit të Allahut Ibrahimit alayhis salam. Ndërsa dobia e dytë është ndjekja e shembullit të tij në këto cilësi madhështore. Pra Allahu i lartësuar i përmend këto cilësi për Ibrahimin alayhis salam, edhe ne duhet të ndjekim shembullin e Ibrahimit alayhis salam. Dobia e tretë është sqarimi i cilësive me të cilat plotësohet realizimi i tauhidit. Pra e para që ishte udhëheqës për veprat mira, për në mirësi. E dyta që ishte në bindje ndaj Allahut i qëndrushëm edhe i përhershëm. E treta ishte i drejtuar tek Allahu, pra hanif dhe nuk bënte shirk Allahut, porse e adhuronte Allahun me tauhid. Dhe katërta që nuk ishte prej i zujtarve. Të ishin katër cilësit me cilat realizohet tauhidi. Ndërsa dobia e katërt thotë obligimi i largimit nga shirku dhe i dhujtarët dhe distancimi prej tyre. Pra obligohet për muslimanët që të largohen qoftë nga shirku, qoftë edhe nga i dhujtarët, pra ata cilët bën shirk, sepse shirku nuk është diçka që lëviz vetë apo që ecën në ajër, por se ka njerëz të cilët thrasin për shirk. Pa njerëzit janë ata që thrasin për shirk apo që i bën shirk Allah. Pastaj autori Allahu mëshiroft sjell një hadith gjatë në lidhje me 70.000 veta prej umetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, të cilët do të futen në xhenet pa dhënë llogari. Edhe vazhdon dhe thot: An Hussein ibn Abdurrahman qala kuntu 'inda Sa'id ibn Jubair fa qala ayyukum ra'a al-kawkab alladhi qadda al-bariha فقلت أنا ثم قلت أما إن لم أكن في صلاة ولكني لدق قال فما صنعت قلت ارتقيت قال فما حملك على ذلك قلت حديث حدثناه الشعبي قال وما حدثكم قلت حدثنا عن بريدة بن الحصيب أنه قال لا رقية إلا من عين أو حمى قال قد أحسن من انتهى إلى ما سمع ولكن حدثنا ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال عرضت عليها الأمم فرأيت النبي ومعه الرهط والنبي ومعه الرجل ورجلان والنبي وليس معه أحد إذ رفع لي سواد عظيم فظننت أنهم أمتي فقيل لي هذا موسى وقومه فنظرت فإن سواد عظيم فقيل لي هذه أمتك ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب ثم نهض فدخل منزله فخاض الناس في أولئك فقال بعضهم فلعلهم الذين سحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال بعضهم فلعلهم الذين ولدوا في الإسلام فلم يشركوا بالله شيئا وذكروا أشياء فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبروا فقال هم الذين لا يسترقون ولا يكتوون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون فقام عكاش بن محصن فقال عدوا الله لي أن يجعلني منهم عدوا الله أن يجعلني منهم قال أنت منهم ثم قام رجل آخر فقال عدوا الله أن يجعلني منهم فقال سبقك بها عكاشة Thot autori, pra hadithi nga transmetohet nga Husaini ibn Abdurrahman, se ka thën, isha tek Saidi ibn Jubair, dhe i tha, kush prej jush e pa yllin që ra mbrëm, pra një yll nga qëllë ju shkut dhe ra. Unë thash, pra Husaini ibn Abdurrahman, thot unë e pash. Pastaj thash, unë nuk isha në namaz, por se isha
pickuar, pra një akrep e kishte pickuar. Edhe ky ishte shkaku pse ai ishte zgjuar natën. Ai tha, po çfarë bëre? Unë thash bëra rukje. Ai tha, çfarë të shtyo tek ajo? Pra çfarë të shtyo ty që të bësh rukje? Ai tha, një hadith që na ka treguar Ash-Sha'bi. Ai tha, po çfarë ju ka treguar? Ai tha, na ka thënë nga Buraidat ibn al-Husaybi se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë nuk ka rukje vetëm se për syun ose helmin. Ai tha, ka bërë mirë ai që ndalet tek ajo që ka dëgjuar. Mirë, po neve na ka transmetuar Ibn Abbasi nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ka thënë, mu shfaqen mua popujt dhe pash një pejgamber me një grup njerëzish. Pastaj një pejgamber me dy veta ose një. Pastaj një pejgamber dhe bashkë me të nuk ishte askush. Kur pa pritur mu shfaq një tur me madhe, mendova se ata janë popullim. Por se mua mu tha që kjo është Musa dhe populli i tij. Pastaj shikova dhe ja pa pritur një tur me madhe dhe mua mu tha kjo është populli i yt. E bashkë me të janë 70.000 veta që do të hyjnë në xhenet pa llogari dhe pa dënim. Pastaj i dërgoi Allahu sallallahu alaihi wasallam u ngre dhe hyri në shtëpinë e tij. Më pas njerëzit filluan të diskutonin se kush janë ata, pra 70.000 veta që do të futen në xhenet pa llogari dhe pa dënim. Disa than, ndoshta ata janë ata që kanë shoqëruar të dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa disa tjerë than, ndoshta janë ata që kanë lindur në Islam dhe nuk i kanë bërë shok ortak Allahut në adhurim. Asgjë. Kështu ato përmendën disa gjëra të tjera. Më pas i dërgoi Allahu sallallahu alaihi wasallam doli tek ata. Pastaj ata i njoftuan për ata që diskutuan. Ai tha, pra pejgamberi alaihi salam tha, ata janë ata që nuk kërkojnë që të bëhet rukje. Pra që të lexohet Kur'an. As nuk kërkojnë të kurohen me djegje. Dhe as nuk kurohen me djegje. Dhe as nuk merren me tira. Tira në arabisht, në shqip themi ne shenja që i konsiderojnë të shenja o gurzeza ose o gurbarda që quhen, do me thonë tira në arabisht vjen nga tajër, zojt. Thonë djetarë që më përpara i dhujtarët asaj kohë, kur donin shkonin për udhtim, i tremnin zojt, edhe nëse zojt shkonin nga anë e djath dhe shikonin si shenjt mirë, edhe nisnin në udhtimin. Dhe nëse zojt shkonin nga anë e majt, atëherë shikoni si shenjt keqe, edhe nuk e merrni në udhtimin. Friksoheshin nga kjo shenjë keqe, se mos u ndodh diçka gjatë rrugës. Pra, dhe as nuk merren me tira. Dhe thot, por se te Zoti i tyre ata mbështeten. Pastaj u ngre, u kashe Ibn Mihsan dhe tha: "Lutja Allahut që të më bëj mua prej atyre që do të futen në xhenet pa llogari dhe pa hisab." Ai tha: "Ti je prej tyre." Pastaj u ngre dikush tjetër dhe tha: "Lutja Allahut që të më bëj mua prej tyre." Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Ty ta kaloj u kashe." Autori Allahu mëshiroft thot shehu shpjegimin e këtij hadithi. Solli thot këtë hadith pasi përmendi dy ajetet e mëparshme. Sepse ky hadith është për atë që realizon tauhidin dhe tregon çfarë shpërblimi dhe nderimi ka tek Allahu i lartësuar ai që realizon tauhidin. Këtu Husein ibn Mihsan është prej tabi tabinëve. Dësa Said ibn Jubair është thot faqih prej shokëve më të mirë të Ibn Abbasit thot, të cilin e vrau Al-Hajjajin thot vitin 95 dhe nuk ishte mbushur 50. Dërsa Sha'bi thot ka lindë në khilafetin e Umerit radhiyallahu an dhe ai ishte prej tabinëve, pra prej të besueshve tabinëve, i cili vdiq në vitin 103 Hijri. Ndërsa Ibn Abbas radhiyallahu anhu ishte sahabiu
i ndërum Abdullah ibn Abbas ibn Muttalib, i cili ishte djali i Xhaxhait pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për cilin i dërgoi Allah sallallahu alaihi wasallam, i lut Allahu dhe tha: Allahumma faqihhu fi din wa allimhu at-ta'wil. Allah jep atij kuptimin të fes dhe mësoj atij komentimin, pra shpjegimin, komentimin e Kuranit. I cili edhe i cili vdiq në Taif në vitin 68. Ndërsa Ukashe ishte sahabi i nderuar i cili u vra në luftën që bën muslimanët me ato cilët lan fen. Thotë Al-Husaini ibn Mihsan, na përshkuan neve, thotë, dialogën që u bë te mexhlisi ibn Xhuberit me rastin e rënies së një ylli. Me rastin e rënies së një ylli gjatë natës, kështu Husaini juftoi ata se ai kishte parë rënien e yllit, sepse ai në ato momente nuk ishte në gjumë. Vetëm sa ai pati frikë se mos mendojnë të pranishmit aty, sa ai nuk e pa rënien e yllit, nga që ishte në namaz. Pra deshit largonte nga vetja ti mendimin se po bën të adhurim. Pra me qëllim që njerëzit të mos mendonin se ky nuk e ka parë yllin gjatë natës, sepse ka qenë në namaz dhe gjatë namazit nuk ka si ta shikoj yllin. Atëherë për të larguar këtë, për të qenë i sinqert, pra për të larguar këtë mendim, tha që unë nuk ishte në namaz, por se e kishte pickuar një akrep. Pra që të mos mendoni në ato se ky ishte duke bërë adhurim. Dhe këtë gjë ai e bëri për të ruajtur sinqeritetin e tij. Pra, për të ruajtur nga syfajësia, me qëllim që mos të thoshte njerëzve që ja unë adhuroj Allahun gjatë natës. Pra për të ruajtur sinqeritetin e tij, ashtu sikur se vepronin selefët. Ashtu sikur se vepronin selefët. Kështu që ai i njoftoi ata për shkakun e vërtet që ishte zgjuar dhe se ati i kishte ndodhur diçka. Pra kishte zënë akrepin. Pastaj kaloi tek tema, tek pyetja se çfarë bëri kur i ndodhi pickimi i akrepit. Dhe njoftoi ata se ai e shëroi aty me rukje. Pra e shëroi pickimin e akrepit me rukje. Pra me lexim Kurani. Pastaj Said ibn Xhuberi e pyeti atë për argumentin shariatik për atë që ai kishte bërë. Pra cili është argumenti shariatik që e shtyu këtë të bënte rukje kur e pickoi akrepit? Pra me çfarë argumenti shariatik e bën ai këtë vepër? Dhe ai i tregoi atij hadithin që kishte ardhur nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për lejimin e rukjes. Pra hadithin që lejonte për lejimin e rukjes. Që i thot nuk ka rukje përveç se nga syu dhe helmimi. Pastaj Said ibn Xhuberi e miratoi atë që tha ai dhe i dha të drejtë atij në atë që kishte bërë me argument. Pra i dha të drejtë në atë që kishte bërë me argument. Pastaj i përmendi atij një situatë më të mirë se sa ajo që ai kishte vepruar dhe ajo është ngjitja shkall-shkall për tek përsosmëria dhe plotësimi i tauhidit, që është duke lënë çështjet e papëlqyera, edhe pse ka nevojë njeriu për to. Duke u mbështetur tek Allahu, pra kjo është më e mira, duke i lënë ato dhe duke u mbështetur tek Allahu, i lartësuar sikurse është gjendja e 70.000 vetave të cilët do të futen në xhenet pa llogari dhe pa dënim. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i përshkrujtja se ato e len rukjen. Pra nga cilësit e atyre që do të futën gjenet pa logari dhe pa dënim, është se e len rukjen, nuk i kërkojnë kujt që të thonë eja dhe mbëj rukjen, lexo Kur'an. Dhe kurimin me djegje. Gjithashtu nuk kurohen me djegje. Duke realizuar të uhidin dhe bëjnë e thotë sebep, pra bëjnë sebepin që është me i fort, që është mbështetje tek Allahu. Dhe nuk i kërkojnë askujt tjetër përveç ti asgjë, thot qofte dhe rukje. Pra daj, duke u nisër nga kjo, kishte prej sahabëve, të cilët edhe kur i binte shkopi nga deveja, nuk i a kërkonte kujt që të ndihmonte për të marrë shkopin, por se zbriste nga deveja dhe e merrte vetë. Pra nuk i kërkojnë askujt, thot, përveç Allah dhe asgjë tjetër,
qoftë rukja apo diçka më e madhe. Dhe si përfundim, Shehu sjell disa dobi këtë ti hadithi dhe thot, vlera që kishin selefët dhe se ajo që shikonin ata prej shenjave qiellore nuk i shikonin si zakon, për kundrazi e dinin se ajo është një ajet prej ajeteve të Allah. Ndërsa dobia dytë thot, kujdes i madh që kishin selefët për sinqeritetin dhe largimin nga syfajësia. Pra tregonin kujdes të madh me qëllim që mos të kishin syfajësi, dhe argumenti për këtë ishte ajo që ai i tregoi të vërtetën dhe shkakun e vërtet pse ishte zgjuar. Dobia e tretë është kërkimi argumenti për saktësinë e mëdhëbit dhe kujdesi që tregonin selefët për argumentin. Pra i kërkoi argument në lidhje me rukjen. Pra cili ishte argumenti shariatik që e shtyu që ta bënte këtë vepër? Pra kjo tregon për kujdesin që tregonin selefët për kërkimin e argumentit. Dobia 4 është lisimi i ndaljes dhe qëndrimit tek argumenti dhe punimit me dije. Si dhe kush punon me atë, i është transmetuar, atëherë ai ka vepruar shumë mirë, sepse mbasi ai i tregon hadithin që e përdor si argument që thotë nuk ka rukje përveç se për syrin dhe helmimin, i thot Said ibn Jubairi, thot ke bërë shumë mirë, ka vepruar shumë mirë a i cili ndalet të ka jo që ka dëgjuar. Pra ka vepruar shumë mirë a i që ndalet të ka argumenti. Dobia e pesë është transmitimi dhe përcjellja dijes me butësi, thot, dhe urtësi. Dhe e gjashtë thot lejimi i rukjes. Nga ky hadith përfitohet që rukja është lejushme, pra leximi i Kuranit. Dobia e shtatë thot udhëzimi atij që merr apo vepron diçka të lishme për tek ajo që është më mirë se ajo. Edhe pse ai kishte bërë diçka të lishme që ishte rukja, mirë po ai e udhëzoi dhe orientoi atë që të bënte diçka që është më mirë se ajo, që mos të kërkosh rukja, dhe kjo është prej cilësive të plotësimit të tauhidit dhe përsosmërisë. Ndërsa te dhe thot vlera e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam, sepse ati ju shfaqim popujt. Ndërsa nënta është pejgamberët ndryshojnë thot në numrin e pasuesve të tyre. Pra ky hadith tregon gjithashtu se pejgamberët në numrin e pasuesve të tyre ndryshojnë, dikush ka më shumë dhe dikush ka më pak. Dhe kjo tregon për vlerën e madhe të pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam, sepse ka dhe numrin më të madh të pasuesve të tij. Dobia 10 është refuzimi atij që argumentohet me shumicën dhe që pretendojnë se haku është i kufizuar tek ata. Gjithashtu pra ka argument për refuzimin aty që argumentohet me shumicën, po të shikosh disa prej pejgamberëve nuk ishin shumë pasus. Edhe kjo nuk është argument që shumica është me hakun apo me të vërtetën. Edhe 11 që përmend Shehu Allahu ruajt, thot obligimi është ndjekja të vërtetës edhe nëse njerëzit e ti janë pak, thot. Pra kemi për obligim të ndjekim të vërtetën edhe nëse njerëzit e ti janë pak. Vlera e Musës a.s. dhe popullit të ti. Gjithashtu kjo hadith të rëgon për vlerën që kishe Musë a.s. dhe popullit të ti, sepse edhe Musë a.s. ishe prej atyre që kishte shumë pasus. Dhe dobia 13 thot vlera këti umeti, dhe sa ata janë populli që mësë shumëti e kanë ndjekur pejgamberin e tyre. Pra nga gjithë popullit e tjerë më përpara, umeti njënë thot ka vlerë sepse është që mësë shumëti e kanë ndjekur pejgamberin e ti. Ndërsa 14 dhe thot vlera e realizimit të uhidit dhe shpërblimit të ti. Pra shiko çfarë vlera ka realizimit të uhidit, sepse futesh në xhenet pa llogari dhe pa dënim. E 15 thot lejimi i debatit në çështjet e dijes dhe kërkimi në tekstet shariatike me qëllim për të përfituar dhe për të nxjerrë në pa të vërtetën.
Pra lejohet debati në çështjet e dijes, me qëllim përfitimi, edhe me qëllim për të nxjerrë pa të vërtetën. Dhe dy dobit e fundit, thot dija e thellës së leve për njohjen që kishin rreth atyre që u përmendur në hadith se ata nuk e kanë arritur këtë pozitë të madhe, pra që do futen xhenet pa llogari dhe pa dënim, përveç se me punë. Pra kanë arritur këtë gradë me punë. Dhe e fundit thot shehu, kujdesi që kishin selefët për hajrin dhe garën në veprat të mira. Pra ata garonin për veprat mira. Me kaq e përfundon shehu Allahu ruajt. Elhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah.